Shikus të dashtun, unë këtë intervjis që kam e bo pas pak, ishte dasht me e bo në këtë godin, por kjo është e pa mundur për shkak të qarjeve mrena PD-s. Si që dini, Sali Berisha dhe Luizim Basha jam përplas për atë se kush duhet më dhejtë që PD-n. Kjo ka ardhë pas shpalljes në ngratat Sali Berishës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E Luizim Basha ka vendosë që Sali Berishën me largu nga grupi parlamentar e ma vonë edhe nga partia si antari saj. Kjo është një situatë këgja absurde. Sali Berisha është themelusi i Partisë Demokratike. Soti Berisha, faleminderit që pranut me qenë pjesë e java sonte me Ronin. Kënaqësi veçantë për mua, Ron. Si ndodhej, Zoti Berisha, që 8 vjet pasi nuk jeni më në pushtet, duke qenë deputet i opozitës, shëbat vendosin që juve me ju shpallë person non grata? Kjo është një nga habit e këti dezinjimi, habi e cila ka çuditur gjithë botën. Por shkaku themelor i këtij dezinjimi qëndron në përballjen time të hapur me një armik të egër të demokracisë në Shqipëri, por dhe të interesit kombëtar, i cili quhet George Soros dhe është aktualisht lobisti më i fuqishëm politik i planetit. George Soros, nuk kam asgjë personale me këtë person multimiliardier, por është një nga kontributorët kryesor i vendosjes së monizmit në Shqipëri. Ju duhet a dini se si pas studimeve plotësisht të besueshme, krahasuese të besueshme, sot Edi Rama ka pushtet 10% më shumë se që kishte diktatori i fundit komunist në Shqipëri, Ramizalia, në vitin 91. Sot Edi Rama kontrolon të gjitha pushtetet dhe si që faktur zhvillimit e muajve të fundit, Haptas kontrolon dhe opozitet. Edi Rama kontrolon të gjitha NGO-t, po thuj të gjitha NGO-t në Shqipëri, të cilat George Soros i ngriti me grupacione të majt, ekstremit të majt dhe të majta, dhe këtu s'kam në një problem, por problemi është se i vuri që të gjitha në ombrellën e Partisë Socialiste. Dhe kjo është dramë. Në qofë se kthehemi bashkë, në vitin 90, në ato shkrimit e mija të asaj periudhe, një nga kërkesat, që unë e konsideroja nga më seriozet, ishte një ligj për të dhanë pavarësinë organizatave të shoqërisë civile. Unë isha në atë kohë antar i shoqatës kardiologëve të Shqipërisë. Por ne ishim formal, sepse ai statuti ynë dhe çdo lëvizje jona duhet të miratohej nga ministri. Kështu që faktikisht sot NGO-t në Shqipëri kontrollohen totalisht nga Partia Socialiste. Pas kësaj, George Soros me Fondacionin Shoqëria e Hapur ndërmori reformën në sistemin e drejtësisë me të cilën u dha goditjen më të rëndë qytetarëve shqiptar, me të cilën i preu atij shteti të brisht që ekzistonte kolonën vertebrale, me cilën ai bëri të mundur së bashku me syshkeljen për kanabisin ndërtimin e narkoshtetit në Shqipëri. Për të gjitha këto,
Unë në vitin 2017, haptas dhe publikisht, nga Parlamenti Shqiptar, por dhe nga forume ndërkombëtare, kongrese ndërkombëtare, kam kërkuar shpalljen e ti non grata. Kam kërkuar publikisht Kongresit Shteteve të Bashkuara, Parlamentit Europian, të ndalojnë me ligj veprimtarin politike të këti multimiliardieri jashtë teritorit Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe unë insistoj në këto kërkesa. Imaginoni ju, zotri, në qofë se triliardier Amerikan, si Jeff Bezos, Elon Musk, Tim Cook, vendosin të përdorin pak bilion nga trilionat e tyre për të bletë demokracit në vendet e brishta, se cili do ishte fati i këtyre popujve dhe këtyre demokracive. Kërkesa ime ka qenë një kërkesë shumë e drejtë. Më vonë, Trojka, Vučić, Edi Rama dhe lideri Kosovës shpalosen problemin e ndryshimit kufive, për të cilin, si që dini ju, Aleksandar Vučić në tri takime që zhvilloi në veriu në Kosovës, deklaroi me radhë se Serbia do të bëhet më e madhe. Pra, ai që me të drejt unë e quaja projekti Serbomadhis, ai pohohej haptas nga Aleksandar Vučić. Mirë po, ky projekt, i cili ekziston të qënë vitet 90, tani servirej me petkun, apo me vullën e fondacionit Shoqërisë Hapur të Beogradit. Natyrisht, për mua ky ishte një dhunim flagrant i interesit kombëtar shqiptarve dhe kundërshtova atë projekt. Pas kundërshtimeve që bëra unë, filloi kundërshtimi nga elita politike e Kosovës. Çfarë ndodhi, Ron? Ndodhi që këtë projekt me harta e me të gjitha që e kishin hartuar në Beograd, sigurisht, këte projekte kishin paraqitur në gjitha kancelaritë më dha të botës si një projekt të ujdisur nga të gjithë faktorët politikë shqiptarë. Kjo ishte një gënjeshtër e madhe, sepse në Kosovë fatmirësisht këte projekt, përveç presidentit asaj kohë, nuk e mbështeste as partia e tij, nuk e mbështeste as një forcë politike, nuk e mbështeste më as një institucion. Por, të gjetur para kësaj, sepse ajo ishte një djallëzi ekstreme, se kur ti paraqet në kancelaritë e tjerëve një projekt që kanë ra dakord të gjithë, atër ka një parim. Aty ku s'ka kundërshti, nuk ka gjykim, nuk ka gjykat. Ndaj dhe, këtu më falë, ndaj dhe me që u prish kjo gjë, tani gjetën fajtorin. Fajtori si pas tyre ishte Sali Berisha, i cili komplotoi me udhëheqjen politike të Kosovës dhe këta filluan të ndryshojnë projektin. Mirë po, pikrisht në vitin 2019, në 31 janar, Edi Rama më deklaron në parlament, Sali, më kërkon publikisht, e kalon dot të Atlantikun apo jo? Unë i them, e kaloj. Dhe e vërteta unë që unë kisha patur një sëri ftesash, po s'kisha shkuar. Unë isha njëri deputeti thjesht, s'kisha pse të shkoj ti zëzyrën kujt ma. Dhe në këtë kontekst, i thëm, unë e kaloj. Por pastaj Edi Rama i thot Baton Stanishiqit edhe një miku tim, që e është i akuzuar për konspiracion kundër politikës jashtë për Shteteve të Bashkuara, sepse ka kundërshtuar projektin e ndryshimit kufive apo ndarjes Kosovës. Mirë, nuk u shqetësova, as nuk u mora me atë problem, sepse unë e kisha të panegocioshëm atë kundërshtim.
Dhe kur ti e ke të pa negociushëm, ti duhet pregaditesh të presish edhe veprimin e tjerëve. Kështu është, unë s'kisha ndërmend ta negocioj. Dhe mbylla, nuk u mora. Mirë pa jo nuk u bë, se ajo ishte një marrëzi. Dhe në administratën e Trumpit nuk e kalun dot atë. Pavarësisht se ishin shumë të fuqishëm Matthew Palmer, që ishte promotori i saj, dhe natyrisht nuk mund të them se John Bolton kishte dhënë miratimin, por John Bolton kishte miratuar projektin. John Bolton iku, administratora Trumpit e skartoi projektin dhe sot Joe Biden, presidenti Joe Biden e ka penalizuar me sanksione një këtë lojnisme. Pra, Sali Berisha sot do të meritonte një dekorat për atë qëndrim që ka mbajtur. Natyrisht unë nuk pretendoj. Sali Berisha, a ka shansa që jeni ndruan akuzën, Tu i dhon më shumë kredite Sorosit. Për shembull, unë në Kosovë e drejtoj një organizatë jo qeveritare cilën e ka ndihmuar shumë Fondacioni Soros. Por unë nuk kam fare simpati për Edi Ramën, bile ju njeri pa të bësherë asaj videos të famshme, ku unë përballe me Edi Ramën për teatrin. Pra, nuk do të thotë që, dhe nuk më duket mu, në bazë të asaj që akom provu vetë, që Fondacioni Soros është në shërbim të një politike caktume. Tashti, mos për ikim na, si me thonë, qështjes dhe thelbit saj, duke ja lëm fajin, duke e bo një gogëll të kësaj qështjes, sepse edhe shobaja vetë, po edhe pa përfshirën e Sorosit fare, në rastin e Kosovës, për shembu, Albin Kurti është shkarku për shkak se si shkoj për shtati këti projekti. Ne e dim në Kosovë, me djet botërisht, që ka pas angazhim privat, personal të ambasadorit Grenell për ta shkarku qeverinë e Kosovës. Pra nuk është që ambasada amerikane zbën gabime edhe vetë pa ndërhyrën e Sorosit. Tani, unë nuk them se të gjitha mekatet në Balkan i ka Sorosi, me katët kryesore i kemi ne vetja, ke unë jam gjithnjë i bindur për këte. Po, sepse në qofë se flasim për reformën drejtësi, a është vërtet që bërë gjithë shka për ta këthyrë një degë ekzekutivit e Diramës, po deshti e Dirama. Dhe sot është një gjendje katastrofale këtu. Por, ajo që them unë, George Soros është shumë i fuqishëm në vendin e ti dhe në këte administratë. Sepse, të shpallish të ngrata, një njeri, ndaj të cilit nuk ka ekzistuar kur, qovë dhe një akuz e formuluar me fakte nga një individ apo institucion, e dërguar në prokurori apo e nisur nga prokurori, unë kam 8 vite në opozit, në Shqipëri apo një vend tjetër, nuk ka ndodhë kur në asë një rast. Në asë një rast, të shpallësh në ngrata, një njëri, ligji është për ata që janë me pushtet dhe në pushtet. Dhe miqtë minë shtetë bashkura më kanë kërkuar mua, që vetëm me këte fakt, ty së të përket këj definitiv. Jo, i kam thënë lereni. E kam quen gjyq për shpifje unë atë. Unë kam hap gjyq për shpifje, jo për vendimin. Sepse vendimi, a i që ka firmos vendimin, sekretari shtetit, letë mbetë në fuqi, sa i tjetë në detyru, s'ka masullojë. A i ka të drejt, të përcaktoj, kusht të hy dhe kusht mos hy në vend e vetë. A ka shkel të drejt atë njeriut, a e është pun tjetër. Po, ajo është një problemi dytë. Unë, akoma se jam marrë me aspekt në drejt atë njeriut, jam marrë me aspekt e shpifjes. Shpifjes së mirë fillt. Dhe unë jam në, e kam hullë në gjyqë. Tani, kjo nuk do thotë se çdo organizatë e Sorosit, apo çdo individ që është financuar nga Sorosi, vepron në funksion të një politikës ti. Jo, edhe në Shqipëri ka, po këtu e në me shumicë, dhe mund, me shumicë dërmuese. Tani, me që jemi këtu. Kjo ndodhë dhe përshka këtë mitësis që e kanë Sorosi edhe Rama, kështu edhe personale? Jo, me që jemi këtu, do marrim një gjë. Merë pak nismin e Balkanit hapur. Nisme Balkanit hapur është nisë pa Soros. Nuk kanë fshehur këte, kaluën nga mini Shengeni, sepse i detyroi Bashkimi Evropian të heqin termin, dhe morën përqafuan Balkanin e hapur. A kanë kriju një ambiguitet, në qofë se ka një nisëm, gjërësot, që i shërben Serbisë dhe Rusisë, është kjo nisëm. E ka të ndisur
në një aleancë trilaterale, Beograd, Shkup, Tiran. Kjo, kur dy vendet NATO-s, dy vend antaret NATO-s, shndrohen në vasal të Beogradit, kur dy vend antaret NATO-s përjedhoj indirekt shndrohen në një zonë influencë të Rusisë, kur dy vend antaret NATO-s shndrohen në një treg të hapur për Euroazin, sepse Serbia është antare e ati grupimi, atëherë, çfarë ndodh këtu? Kush përfiton? Përfiton influenca perëndimore apo influenca ruse? Të themi atë që është. Po, ju e keni konstatuar që në çdo takim të kësaj trojke, Vučić, Zaev, Rama, ka një nënbret, Alexis Soros, në çdo takim. Po kjo mund jetë edhe për shkak bindjeve ideologjike të fundacionit Soros. Ata janë për treg të hapur mes shteteve dhe ekziston, zoti Berisha, unë do më thonë, kam studiu filozofi dhe më interesojnë këto, ekziston një bindje ideologjike në botë që tregu i lirë i zhduk edhe konflikte, që unë nuk e besoj. Por mendoj që më shumë është kjo lloj influence se sa që ka ndonjë konspiracion për ta bë Serbin më shumë ose më pak. Ron, atyre, ata i shojnë gjanat në nivel global. Ron, unë mendoj se bashkimin Europian është një treg i lirë. Po si është treg i lirë? Treg i lirë me kuota. Me kuota. Jo, treg të lirë mes Serbisë dhe Kosovës, se Serbisë e Shqipërisë nuk ka. Jo, më falni. Se Serbia është shumë më e fortë. Kush ka më eksportu, kush ka më importu? Po, me kuota. Me kuota ka. Për këta jemi në një vit. Janë, më falë, ja ku është bashkimi Europian? Greqia nuk mbjell dot hektar më shumë se si janë caktuar sheqer. Sepse Franca ka kuotën më të madhe të sheqerit në bashkimin Europian. Pra janë me kuota këto. Po këta duhet i bëjnë si vasal. Si vasal. Dami i Shqipërisë në rrafshin ekonomik është kolosal. Por pastaj marrë manën tjetër. Tre vende e kundërshtojnë. Kjo nisëm ka sjell luftën e ftohtë zotërin Ballkan. Po, është saktë. Atëherë George Soros që ka dhënë emrin e tij kësaj nisme. Nuk quhet Ballkan, nuk quhet George, quhet Ballkan, po i hapur Soros. Kjo e hapur ka jo, bën sens që është prej propozimit të tij. Ai ka këtë nocion apo jo? Atëherë është ai për këtë konfliktualitet? Zotëri, në një vend që sapo ka dalë nga luftrat, sherrët shndrohen shumë kollaj në konflikte. Si mund, po e marë, në global, nuk po e marë si ku Kosova, ta zama është një etnik krej tjetër. Pastaj, kemi të bëjmë një shtetë shqiptar, i cili përballet me një presion të jashtëzakonshëm të një regjimi autoritar, kriminal, si që është regjimi Beogradit. Po pse them unë kriminal? Është kriminal sepse Aleksandar Vučić plotëson çdo kriter për të denuar në Hagë si kriminal lufte. Sepse Aleksandar Vučić është ideolog, njëri nga ideolog e genocidit me doktrinën e tij, me parimin e tij për një serb të vrarë të vritën 100 musliman. Ata të cilët ushtruan genocidin më të madh në luftën e dytë botërore, ata këtë parim kishin. Mos na prekni, se një po prekt, 100 do vrasim. Dhe, pra, nuk ullo fare të e mori të tilë, për të mos marë pasaj një shtëpi për vladon, një smeti një shtëpi për mladicin. Për të fshe, pra, një shtëpi për të blokuar drejtsinë ndërkombëtare nga një kasapi, për të mos marë pasaj shumë një smat të tjera të ti. Atëhere, mohimi që i bën genocidit e Srebrenicës. Të gjitha këto, atë e bëjnë absolutisht, po të kthemi para fillimit luftrave, më kriminel se Miloševićin. Me cilin tash Tirana zyrtare po bashkonan. Është jo, është saktë. Tani, po, a ka mundësi, kush e ka të drejtën këtu,
qeveria e Kosovës që refuzon këtë këtë. Ju kuptoj, unë edhe ju edhe audienca kosovare që na përcjell, jemi në një vijë. Po ti kthehemi edhe një herë temas. Ambasadorin Yuri Kim e dëgjova në një intervistë të këtyre ditëve, duke thënë që vendimi për një gjë të tillë merret me vitet tona, pasi u bën hetimet nga FBI, CIA, tha se edhe thesari i shtetit amerikan është i përfshim. Unë bona një ulumtim thjesht, zoti Berisha, vetëm pak. Vetëm në median ku unë punoj, në Koha, në grupin Koha, në vitin 2019, Dash, Departamenti Amerikan i Shtetit, thoshte Shqipëria gjithnjë më shumë vend tranzit për drogat. Në 2018, thot raporti i Dash, që është vjetor, Shqipëria ndër vendet e para për pastrim parash. Pyetja ime, dhe po mundohem të jap zgjidhje kësaj, si ka mundësi që për 8 vjet Departamenti Amerikan i Shtetit, sa ju nuk jeni në pushtet, raporton që këtu ka drogë, ka korrupsion, ka krim të organizuar, dhe në fund e fut në listën e zezë një deputet të opozitës. Sepse, të gjitha këto, pamarsisht që thot departamenti, mafia e George Soros përpiqet ti mbuloj. Sepse, do t'jap një shembull. Çka i leverdisë Soros? Sepse, jo, do t'jap një shembull. George Soros ka një influencë të jashtëzakonshme në disa diplomatë amerikanë. Do t'jap vetëm një shembull. Një javë më parë, në një intervistë ku faktikisht futej në çështje ndërpartiake në mënyrë më të papranueshme Gabriel Escobar të Shqipërisë, por deklaroi në intervistë se Ballkani i hapur, kështu siç është, është i dëmshëm, është i dëmshëm. Pra, jo që smu, kësë është de facto është aleancë trilaterale. Po, lexo pak çfarë thot guvernatorja Kim në intervistën e saj mram. Lexoj, prit. E sheqeros dhe e paraqet Ballkanin e hapur si një gjë që do mundsoj investime të mëdha etj. Prit, ku është dallimi këtu? Dallimi është se Escobar shpre pa diskutim qëndrim në qeverisë Shtetet të Bashkuara, i cili është qëndrim kur për destabilizim, për konfliktualitet, por për kundrazi, për stabilitet. Çfarë përfaqëson zonja? Sorosin. Po pse do thuash ti? Sepse më fal, ai thotë është i dëmshëm. Ai thotë është i dëmshëm. Guvernatori e din që tre vende e kundërshtojnë në mënyrë të prerë këtë. Kjo thotë është i dobishëm. E ke një intervistë. Pra, e kam edhe një argument. Të marrë të dalë këtu. Pse kjo kështu? Sepse Soros ka një fuqi magjike. E përjashton pararsin e saj nga shërbimi dhe vuri 10 milion dollar për ta rikthyer në shërbim dhe lart. Dhe kjo e din që çfarëdo që të bëj këtu, në qoftë se Soros vendos një lloj sipërlun, këte e pret një fat i lumtur. Ndaj dhe o silët si me qenë zëvënëse Edi Rams. Silët si me qenë zëvënëse, si e prore Edi Rams, po në njëherë dhe zëvënëse e ti. Të dash këte shembul. Ato të gjitha janë shpifje për të mbyllë. Ka një proces në Paris. Le të shkoj, unë nuk mund të them se do hap proces kundër guvernatorës Kim. Jo, sepse kam hap kundër sekretarit të shtetit. Edhe kjo është një varse, por cili do që të ketë faktin më të vogël, le ta paraqes dhe unë garantoj çdo shqiptar se në rast se do paraqitet një fakt, një provë, një dokument, unë marr çdo vendim kundër vetes sime. Përndryshe, unë mbetem një besimtar i palkundur identitetit njerëzor. Unë mbroj identitetin tim. Soti Berisha, 8 vjetë në Shqipëni, sa në ju nuk keni qenë pushtet, e faktova që Departamenti Amerikan i Shtetit ka raportu për korrupsion, për drogë, për krim të organizum në Shqipëni. Dhe për mu, besoj edhe për publikun, është absurde, si ka mundësi të futet në listën e zezë dhe të shpallet në ngrata Sali Berisha, deputeti opozitës,
pa u fut kryeministri në radhë parë, që ishte për të 8 vjetë në pushtet, sa u raportu në krejtë të prej Departamentit Amerikan të Shtetit. Dyshimi im personalisht tash. Nuk është që ka të bëj me një teori konspiracioni ku Sorosi po i eliminon kundërshtarët e vetë. Pse? Kam një argument shumë të fortë. Administrata Trump ishte kundër Sorosit, po kështu si qeni jo. A gjatë administratës Trump, për shkak se nuk i ka shku për shtati, Albin Kurti, sa ishte kryeministër, Krenelli është angazhu edhe e ka shkarku, tuk e i bindë deputet të LDK-s, dhe kjo i rezultoi shumë ketë shëbave në atë kalkulimin e tyne, sepse Albini mori më shumë se 50% në Kosovë. Pra argumenti jam është që shëbaja nuk ka nevoj për Sorosin për me bo gabime. Shëbaja bën gabime qoftë edhe nëse raportohet gabimisht prej këtu. Ju po e quni guvernatore Kim, ambasadorën Kim, ka shumë mundësi që ajo është duke dërgu informatat gabume, atje për një kotë caktume, edhe ka ardhë deri te një situatë absurde, ku një deputet i opozitës shpallët në ngrata, ndërko që kryeministri i zoti punës për të 8 vjetë sa vetë ka raportu shëbaja që ka korupcion, nuk është në atë listë. Edhe unë nuk menej që ka na i shqiptar, që besën që Sali Berisha është ma i korruptum, ose jo, i korruptum, pa qenë këta tjertë. Ishte pa mundur. Do shtoj një gjë këtu. Shqipëria këtë vit është veni dytë në botë për rryshfetin. Për rryshfetin. Shqipëria, si pas atyre raporteve, është qendër operacionale e organizatave kriminale të rajonit, të Amerikës Veriut, të Amerikës Jugut, të Europës dhe linjës mesme. Cili është roli kryeministrit këtu të mes? Që të gjithë apo, shiko, problemi është këtu. Si është i mundur ai raport? Sepse është ka një protektor kryeministri. Edhe ky protektor është George Soros, i cili ka një fuqi, mfal. Nuk e akuzoj unë atë. George Soros e akuzojnë kongresmen të Shteteve të Bashkuara, të cilët i thanë në sy. Mu nuk më dhimë se të Sorosit fare, Zotit Blinken, sa është miliarder. Zotit Blinken i thanë, që kjo është vepër e Sorosit. Ja thanë në hiri. Por ka një tjetër. E si shpjegoni atëherë që... Ka një tjetër zyrtar... Administrata Trump e boni për të njëjtë në gjë në Kosovë, ku nuk ishte i përshtatë, pa Sorosin. Ka një tjetër zyrtar, i cili ishte mbi të gjitha shërbimet inteligjente të Shteteve të Bashkuara, që ju e përmend, ishte acting director, drejtor në detyrë, i cili deklaroi publikisht se unë kam pa dosjet e politikanëve të Ballkanit dhe nuk më rezultonte asgjë e tillë për Sali Berishën. Dhe shkoi dhe më tutje pastaj. I tha se ke vepruar si agenti Sorosit në Ballkan. Me vendimin që ke marrë. Pra ky është një vendim kryeput korruptiv. Dhe unë nuk umbroj asgjë tjetër përveç të vërtetës dhe identitetit tim në këtë mes. Absolutisht. Për mua, më janë dhënë shumë variante, po unë s'kam pranuar asnjë variant përveç gjykatës dhe transparencës. Çfarë variante keni fjalën? Jo, më janë dhënë shumë propozime janë bërë. Për shembull, që unë të shmangem, që unë kështu, që s'do merren, që mund të bëj lehtësojnë për fëmijët, që mund të rëndojnë, që mund të bëj, unë i kam hedhë poshtë që të gjitha. Kush ju ka bërë këto propozime? Direkt në të lidhur me ambasadën ose me tjerë. Nuk ka rëndësi kjo. Do të thonë kanë dashur me negociu me juve. Po pa diskutim. Por unë kam zgjedhur gjykatën. Unë kam zgjedhur transparencën. E kam bërë këtë sepse në kodin më të lashtë të njeriu të qytetëruar, po të prek dinjiteti, do luftosh gjerë në fund, ose do të kërkojnë të falur. Po kërkojnë të falur, që nesër unë ndërpres çdo gjë. Por, unë jam i bindur që aroganca nuk lejon të kërkojnë të falur, unë do vazhdoj betejnë. Kjo është e gjitha. Le të thotë shtëdoj. Le të thotë një herë të përsërisë. Po gjërësat mos më të zirë, do të një fakt, ka vetëm një përgjigje nga unë. Shpifje, shpifje dhe vetëm shpifje. Le të thotë shtëdoj, kushdo. Po gjërësat mos zirë, do të një fakt për korupcionin. Do të them kontrolor xhepat dhe kontot tua. Se mund t'i kesh të infektuarat, Sali Berisha janë më të pastërta, se të kujdo tjetër. Këto janë përgjigjet e mia. Dhe unë nuk e bëj edhe bëj me dhimbje këtë.
un kam ndjerë dhime shumë të madhe kur kam qenë detyruar të hedh në gjyq padis në gjykatë sekretarin e shtetit, nuk ka zyrë në cilën un kam shkel më shpesh të huaj dhe të kam kërkuar dhe kam gjetë ndihmë. Po këtë s'mund ta bëj ti. Se ky njeri është njeriu që ka lavdruar më shumë sa librishën për luftën kundër korrupsionit, janë me dokumenta këto. Se sekretarja Clinton vetëm 3 muaj para se të dorëzoi pushtetin. 4 muaj. Ishte në Shqipëri dhe i tha Europës dhe botës, cili do që donë të shikoj një demokraci në funksion të vi në Shqipëri. Unë nuk isha një fuqi magjike mbi administratën amerikanë, dhe kjo ishte një administrat e majtë, jo republikanë. Nuk është e mundur që nuk kanë pas informacionet që në atë kohë. Po sigurisht që po të kishin patur, nuk mund të bënin, po të kishin, po s'kishin, kishin informacion si s'kishte asgjë, se Sali Berisha ishte i pakorruptueshëm, kishin informacion se s'kishte luftuar në njërë shqiptar, kur në historinë e këtij vendi, korrupsionin dhe gjitha ato rezultate që u arritën, kishin vetëm dy arsye, luftën kundër korrupsionit, luftën kundër krimit organizuar. Kjo ishte gjithë, po çdo të thonë ata, funksion të ligjit. Ato kishin një domethënie madhore, funksionon të ligji. Sot i Berisha në atë dy po pajtohemi që ajo është gabim ose të paktën nuk është e bazume në një parim. Për këtë s'kemi dalime, por që kush e ka inicu, këtu nuk kemi mu pajtu si pas gjitha gjasave, por letë flasim për implikimet që ka pasë në Shqipni. Këm raportu javën e kalume prej Kosovës, kur ju përjashtun edhe nga antarësia e PD-s, për mu është absurde, që juve, Zoti Basha, vendosi përmes një adresimi popullit me ju largu nga grupi parlamentari PD-s dhe kur doli në për televizionë. Dhe i pyton, a beson ti që ajo është i korruptu? Nuk pranoj të përgjigjej. Dhe nuk përgjigje deri sot, nuk thot që Berisha është i korruptu, prandaj ne duhet distancojemi nga ai. Pra, qa shohun këtu, shën i nënshtrim patetik që është i zakonshëm për liderët shqiptarë kudo. Qush mundet me ndodh mu përjashtu nga grupi parlamentar themeluesi i partisë? Kjo veç në Shqipni ndodh. Sepse ai është një peng. Është një peng i Edi Rams dhe një peng i guvernatores Kim. Që kuptim peng? Peng, i marë peng, me dosje, me dosje krimi. Ju e dini dosjen e Nik Muzin, keni në gjuhë besoj për këte. Ajo është një dosje që e ndjek dhe sot do të ndjek gjithjetën e Lulzim Bashën. Në Shqipëri këtë dosje jam bylli Edi Rama, sepse Prokuroria Shqiptare po e ndiqte Lulzim Bashën për larje parash. Por FBI gjithashtu po e ndiqte Lulzim Bashën së bashku me këshilltarin e tij Nik Muzin. Fillimisht Nik Muzin nuk foli për Lulzim Bashën kur u zbulua skandali. Por, kur Nik Muzin doli i implikuar me si lobist për rikthimin e Gülenit, Fethullah Gülenit në Turqi, bashkë me një mik të Lulzim Bash, Alptekin, me Gjeralin Flin, atëherë aje pa pisk dhe aje kërkoj të flasi për Lulzim Bashën, me kush që të mos inkriminoj vetën. Prokuroria Shqiptare kërkoj dosjen e Nik Muzin, dëshmin e Nik Muzin, sepse kishim të banim minimum, a i kishte 3 akuza, po njëra për i tyre minimum ishte larje parash. Dosja erdi, si pas një raportit publikuar të huaj, por që unë nuk mund të marë përsi për vërtetësinë e ti, por amaj dhanë kjo raport një gazetari shumë serios shqiptar, shumë serios. Thuhet se dosja nuk ju dha prokuroris, po u thirr Lul Basha dhe i tha tani zgjidhe mirë. Je burg këtu, burg atje, e vërtet është që nuk shkelin shtetet bashkuara që nga jo kohë. Dhe akoma, thuhet që nuk po i del dot visa, thuhet. Po s'kanë si për mua këto, le të shkoj po. Pra, kjo është njëra dosje. Dosja tjetër është dosja Toyota Yaris. Ju e dini, e kujtoni mirë dhe mund ta rifreskoni. Ngrihet një ditë bukur njëri që s'bënte kur deklarata të veçanta, thotë se di, i thotë Tauland Ballskut,
ti thot ke qenë para 3 ditësh në Gjermani, thot. Dhe ditën e shtunë, thot, këtu vjen një ngarkes me para 5 milion me makina Toyota Yaris. Dhe vjen për ty. E ta ko i thëmë, si e bërë ti të deklarat, ti ke qenë ministri i brendshëm. Pse, tha, i thëmë, po ti i njoftove. Jo, është e vërtet, tha, është e vërtet. Po kush ta tha? Ma tha një kamarier, më mori në telefon një kamarier nga një restorant midis Gjermanisë dhe Belgjikës. Mori tha shumë po ti jetë kështu, ti jetë dekonspirove operacionin. Edhe na dëmtove shumë. Se ne jemi opozitë, ne nuk jemi për të dekonspiru operacionet, ku ti marrë po. Jo tha se, edhe thash, ata kthejnë rrugë. Jo tha, nuk kthejnë se janë me GPS, ndiqen me GPS. Si përfundim, para të erdhën, ata që do i prisin nuk dolin me i pritë, iken, jam mbathën nga Shqipëria, u hapë qeshtje këtu, u denua vetëm një person, Lulzim Basha u thirë vetëm një herë, që Lulzim Basha ishte pa diskutim me deklaratën e ti, pjesë e këti krimit shkrimtuar, e këti grupi kriminal, prishi operacionin, jam bëllu Edi Rama, jam bëllu në Shqipëri, por nuk jam bëllu në Belgjikë. Prokuroria Belgjikës ka thirë Gjeretani 6 herë, dhe kë nuk paraqitet. Pasi ka deklaruar këtu, pasi ka deklaruar këtu para hetuesve belg, se të tjerat edhe bomba bines kanë për të lëshuar në Bruksel për këtë çështje. Brukseli e fton që nuk shkon. Sigurisht që ata do ta marrin. Pra, edhe këtu është dosje. Merr portin ti. A e morë vesh ti aferën e portit Durrësit? Porti i Durrësit, porti më i madh i Shqipërisë, port strategjik për NATO-n, Edi Rama ja jep një kompanie të Emirateve të Bashkuara e marrit. Famshëm, po, prit, e gjërë çuditshme kjo. Një deputete thot gjatë fushatës që mirë është të jemi bashkë me opozitën, të tazidhë me opozitën këtë çështje. Çfarë doli? Doli që menaxheri i kësaj kompanie në Shqipëri për portin e Durrësit ishte menaxheri i firmës së Kunatit Lulzim Bashës. A mund të i njëti menaxher, i njëti person. A i tha, u dhash dorheqen. Mirë, thash, e dha dorheqen, po. Mirë, po që del mrapa? Del mrapa se dorheqa kishtë qenë fiktive. Sepse a i vazhdon të emroje të shkarkoj njërës në kompanin e Kunatit Lulzim Bashës edhe shumë kohë mas i ka dhanë dorheqen. Pra, a i shef se si ndërthuren aferat? A i patju të sa skena të dhimshme dje se si fëmija shkoj u këthyr nga shkolla e gjeti shpinët i të rënuar, se si një gjyshe, një nën, u kap me forës, a e gjeti, a e mërë të veshju që e është një afere për bashkë, e Lulzim Bashë dhe Erjon Velisë në kuptimin që personi që e priti Lulzim Bashë në firë, një kaplani, hajdut kaplani, a i ponorton palatin mbi trojet e këtyre fatkëshive që u prishin me fatroma shtëpit. Pra, Lulzim Basha është pengi Edi Ramës, dhe gjithë shka u faktuë në mënyrën më absolute me datën 8 janar, ku aju, ku nërhyri brutalisht policia, pa asë një diskutim në bashkëpunim dhe me Beogradin, i cili ndjek me vëmendje shumë të madhe zhvillimin në Tiranë, do thuashti pse thuhet Beogradi, them sepse 6 herë është e faktuar, Edi Rams i ka telefonuar Baton Haxhia, Baton Stanishiqi, atë ditë, që fut policinë. Tani, e unë e kuptoj se thua gazetaraj, po unë do i them gjera si që janë, se... Jo, zoti Baton Haxhiu nuk është që e mohoj që ka full disa herë, po tha nuk du të flasë për këtë temë. Jo, se së mund thot që më tha Beogradi. Jo. Nuk thot do të se më tha Vucicic. S'kemi asë një provë për këtë qësh. Po që s'kemi? Si s'kemi? S'kemi tash. Atë të bëj një pyetje. Pse vdiq, pse shpallën të vdekur në Brazovicë Batonin? S'po them atë që i ka thënë Jovica në gjykatë. Nuk po them atë. Po si e shpjegon ti se di e gazetar shpalljen e ti të vdekur? Nuk e paskam këtë informacion. Si se ke? Si u shpalli vdekur? Shpallën të vdekur në gjatë luftës Batonin. Gjatë luftës ka pas loj-loj, si me thonë, probleme në marrën e informata, ose vendjën e informata. Në shpalli NATO, ja tha. Në shpalli NATO ja të vdekur, atë e në shpalli Jovica të vdekur, se i duhe Jovic për një operacion special.
Kthehemi prapë te tema. Po. Një pyetje. A shkarku Lulzim Basha ka funksioni i ti kryetarit për dëzë? Dhe nëse po, pse është ai sot në zyrë e ne nuk jemi duke zhvillu këtë intervist në asë? Ai është shkarkuar në mënyrën më ligjore me 4.446 votat delegatëve të kuvendit të dasë 11 vjetor me rreth 24.000 firma dhe vota të antarësisë Partisë Demokratike. Por si që pat ju, atë mban Edi Rama me policinë e ti dhe e mbështet guvernatorja si kukullën e vetë. Tani unë në mënyrën më të njerëzishme jam shprehur, po sigurisht nuk u pëlqen që shqiptar lojrat me kukulla nuk i kanë qef, se nuk është një popull që i don kukullat, nuk e di pse. Po, po të veshre e ti, kukulla nuk ka ndonjë treg të madh në trojet shqiptare. Kështu që mirë pa jo, vazhdon. Edhe mram, thoshte, çermen, thoshte. Po çfarë çermen ai? Çermen i majtur nga policia dhe banditi Edi Rams. Kur do të kthehen zyrat e PD-së të antarësia? Do kthehen, pa diskutim. Si do kthehen? Revolucion, nuk ka të ndalur. Ata që mendojnë se më impresionojnë, ose impresionojnë të revolucion, jo mua. Gabojnë ram. Kjo është revolucion. Shqiptarët po përballen me një padrejtësi dhe me një absurditet të jashtëzakonshëm. Po serviret pseudopluralizmi për pluralizm. Më falni, vetëm një moment, unë kërkoj që çdo shikuesi ynë sot të bëj një pyetje. Kem një parti politike që nga viti 2009 deri sot nuk bën asnjë votim. Edi Rama. Edi Rama 2009 bëri një referendum për të mos votuar për kryetarin dhe mori fund ajo, nuk votohet më. Edi Rama i emëron ministrat, ata janë në gjumë, të nesër mes shumica e tyre merr vesh nga radio, televizioni se janë emëruar ministra. Nuk pyet asnjë formë, asnjë gjë. Ç'është ky tjetri? Ky pengu i tij. Ju e pat. U mlodh në antikuvend pas datës 11 me datën 18. Unë tha kam 5.004 delegat. Gazetari shkoj numroj para kamera një për një gjdo karrige dhe aty ushi 1.985 karrige. E kom konfirmu. A ka gjë më të turpshme? A ka gjë më kriminale? Sepse që kemi të bëjmë pluralizmin, se kundër votës dhe liris, se sa të thush që 1.958 vota janë 5.004 vota, se 1.958 mandate janë 5.004 mandate, se vendimet e marra me 1.954 vota të gjitha të paligjshme se kërkohen të paktën mbi 3.860 vota për të mbledhur si korum kërkohet. Pra që gjitha të quhen të ligjshme. Ja cili është pluralizmi që kërkon të na servirë. Qoftë Edi Rama, qoftë guvernatori Akim. Po këto nuk e pranojnë shqiptarët. Kur? Sepse kjo është një çështje etike e për lirinë e shqiptarëve. Kjo është çështje etike për lirinë e shqiptarëve. A ka gjë më të turpshme se sa një mashtrim të tillë publik? Idej për filmat e Orwellit, për skenar Orwellian. As romanet e Markesit nuk gjanë dot një gjë të tillë. Edhe ai naturalizmi i tij fantastik do të kujdesej pak ta afrontoj firma më shumë me realitetin. Është vërtetë. Sekretari i shkarkum i Partisë Demokratike ka publiku dy foto tyja me Enver Hoxhën. Për audiencën Kosovë nuk është shumë e qartë pse kjo përbën sulm për juve. Udo? Këto dy fotografi ka publiku... I ka shpjeguar shumë, ajo së është e imja njërë. Kjo? Kjo nuk është e juja. Po kjo? Kjo plotësisht e imja, e ka shpjeguar shumë bukur, këte shumë qartë, mjeku i Enver Hoxhës. Ju keni qenë mjeku i Enver Hoxhës? Jo, kur. Mjeku i Enver Hoxhës ka qenë një miku i shumë i mirë, i Suf Kalo. Edhe i pësjeroj gjithë shka për këte foto. Unë kam patur... A mund të jasë qaroni audiencës? Po, pa tjetër. Unë kam patur miqësi me Ren e Enver Hoxhës, Liljana Hoxhën, e cila drejtonte, ishte drejtore bordi
revistës Shkenca dhe Jeta. Unë si mjek, mbuloja në atë revistë shëndetësin me artikuj divulgativ për qytetarët. Është bërë, Isufi thoshte ditlinja e saj, dikur shto ditlinja e nuk e majmet, por është bërë një ditlinja, aty njëri nga këta dy fëmit, kaftuat të gjithë bordin e revistës. Kaftuat të gjithë bordin e revistës, kemi qenë një 20 sa vetë, rreth 30 vetë, po thuj. Kemi shkuar për një kafe aty, një urim, dhe aty ka ardhë Enver Hoxha, ka kalu, ne ka dhanë dorë, shife, kalu, duke. Ka përshëndet me grusht. Po, bravo, kali, sa pas ka dhanë asnurë, ka kalu, dhe kjo ka qenë e gjithë fotoja. Gjë e cila, nuk e kam vizituar kur atë, po pse se kam vizituar, e ka shpjeguar shoqja. Veshbi Hoxha e ka shpjeguar shumë qartë, sepse s'kan kërkuar kur që ti vizitoj unë. Për arsye se ai kishte kritere tjera, dhe unë nuk plotësoja kriteret që ai kishte për njerëzit që futeshin në shtëpinë e tij. Shumë thjesht kjo. Po ti kishin kërku? Absolutisht po. Pa asnjë diskutim. Shokët e mi, ata që shkonin aty që vizitonin, ishin shokët e mi. Punoja gjithë ditën me ta. Por ai nuk ka kërkuar që të vizitohet nga unë. E ka shpjeguar shumë qartë. Si ka mundësi që në Kosovë, po besoj edhe të gjithë njerëzit e moshës tem, ju njohin njëve si personi kryesor në rrëzimin e atij regjimi. Si ka mundësi që këtu ende mundohen t'ju paraqesin se ju keni qenë me atë regjim? Çka ka mbetë pa qartë në Shqipërinë? Nga i regjim, jo vetëm nga i regjim, po gënjeshtra është, nuk vdes lehtë. Gënjeshtra donë, është në shumë aspekte, besohet me shpejtë, ikën me vështërsi, etj. Për shembull, për këtë, edhe unë kam kontribuar në këtë akuzë, se ke qenë mirë ku e Enver Hoxha, ka sa të duash jashtë që e besojnë të punë, po pse kam, se nuk jam, as jam prekupuar që ta përgjegjështroj aqë shumë, amdo, kur unë s'kisha qenë. Amdo. Por, sa harëm ka pyet kush, unë kam thanë që nuk kam qenë, edhe ka që gjithë problemi, po unë, po të kishtirë, absolutisht një lloj si shokët e mi nuk do kisha refuzuar kjo, pavarësisht mendime. Njeriu, themu ty, një nga njerëzit më të afërt të ti ka qenë një profesor i imi, Fejzi Hoxha. Por Fejzi Hoxha ishte ballist. Dhe në vitin 90-91, ai foli dhe do të fliste, po mosha nuk e lejoj, do fliste shumë gjëra për te. Pra ai nuk do thotë se ishte dakord me atë që bante. Shërbim mjekësor, nuk mund t'ia refuzosh as kërkujt. Shërbimin mjekësor me kodin e Hipokratit ti nuk ia refuzon dot njeriu. Ju rastisht e bona këtë pyetje tash, por më bë edhe një pyetje. Patjetër. Prej asaj kohe jeni shumë aktiv në politikën shqiptare. Kush do të lodhet më përpara, Lulzim Basha apo Sali Berisha në këtë ndeshje që ka ndodhë kove të fundit? Edhe kush do të fitoj? Betejë është e fitur. Fitoj Shqipëria. Pse fitoj Shqipëria? Ta them me... Për çdo njeri që pa... Nuk po them të gjitha... Po i la të gjitha ato përjashtimet antiligjore, dërzimin e sovranitetit e tjerë me radhë, po i la të gjitha ato. Por po marrë datën 8 janar. Çdo njeri që pa 8 janarin, pa qartë se Shqipëria ka një kryetar opozite të mërur nga policia Edi Rams dhe bandat. Zotëri. Dhe ju thoni kjo mjaftan për vendisimin e qytetarëve? Prit. Po. Jo, ishte dhe më keqë se kjo. Qëfar kishte më keq aty? Në qofë se studion 8 janarin, gjëja më kriminale, më shëmtur, ishte rrëthimi i këti politikani, nga vrasës, trafikant, peg mars, dhe jo një e dy, por rrëth 20-30 të tjilë. Që të gjithë, të paralajmëruar nga ne, nga komisioni ynë, në polici, se janë, që të gjithë të fotografuar, të filmuar. Pra, ndërko, rreth dhe në mbrojtje të Lulzim Bravës, ishin
8 oficer të gardës Republikës përfshi atë ditë edhe komandantin e drejtorisë së mbrojtjes personaliteteve. Në seri. Tani, në qofë se bim dakord që gjëma më e madhe e një shoqërie, mënzyre e saj është lidhja e politikës me krimin. Kjo është gjëma më të mëshme për një shoqëri. Në 30 vite, nuk do gjesh kur një shemull të tillë flagrant, si do gjesh ti Lul Bravën me datën 8 janar. Jo vetëm kaq, prit. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi me 8 janar? Protestues strikt paqësor, paqësor, shkuan me hapdyrët e shtëpisë tyre. Çdo njeri i civilizuar në botë, në qoftë se i thuhet se banditët kanë hyrë në shtëpi, do shkonin, do të ankohet në polici, do kërkojnë ndihmën e policisë. Po kur policia është një me ta, atë do shkon të t'i nxjerr banditët vetë. Po. Kështu që atë ditë njerëzit hapen dyrët. Çfarë blindume? Edhe të blinduar t'i hapen. Hodhen gaz bandat e Lulzim Bashës. Hodhen pluhur toksik. Pluhur toksik të përzier, pluhur që përdorin zjarfikset, një lloj mill, si mill, që përdorin zjarfikset, por thanë që ishte përzier me lëndë toksike. Hodhen tymra toksike, bomba shurdhuse, karrige dhe tavolina. Karrige, tavolina, dhe shif, mos harroni skemën, kur një demokrat ishte ngjit në balkon për të vendosë flamurin e partisë tij, dhe bandit dalin edhe e godasin me çomange, e godasin me huj, e godasin me pistolet paralizuese. Pra, ky është Lulzim Basha dhe Edi Rama, se të gjitha këto janë licencë qeverisë, të gjitha këto janë aktet qeverisë. Pra, ky është një ranë, pa në tjetër qarë panë, pa një opozitë shqiptar të vërtet, që u përballë me këtë band, me këta falanga të narkoshtetit, por që nuk gërvishti qoftë dhe një njeri të vetëm, sepse motoja ishte strikt paqësore. Pan me vjetra të përgjakur nga pluma gome, nga mjetet tjera, nga banditët e Lulzim Bashë dhe narkopolicët, po s'pan një policë të vetëm të gërvishtur. Dhe ishte shumë e thjeshtë. Në qoftë se ti do të organizosh demonstratë për përleshje, është gjëja më e thjeshtë. S'kërkon asgjë, pak gjëra kërkon. Po ishte paqësore. Ne ishim paqësor, po hapim shpinëtor. Dhe sigurisht që edhe ato skena, po t'ishin hapur dyrt, nuk do ndodhin. Po ata dyrt i kishin të blinduara. S'ka ndërtesë në Europë të një partije politike ose në botë përveç ndërtesa e Lul Bravës, pengut të Edi Rams dhe guvernatorës që mund t'jetë të atë gjendje. Sot i Berisha, ju këtë vit në tetor i bani 78 vjet, apo jo? 7, po. Unë i bëj 33. Ju e keni ditë lindjen me 15 tetor, unë me 8. Dhe për gjatë këtyne vjetëve sa jo më angazhu në jetën publike, shpesh herë më ka shku menja më dërzu. Ku e gjeni ju këtë energji që po inspiron plot njerëz? Puna. Jo vitet. Puna është sekreti i rinis për jetëshme. Së të Berisha, falim deri shumë. Edhe unë ju falim shumë ju.